Shikues, filloj me edicionin informativ me një përmbledhje të ngjarjeve kryesore, por do të lidhemi drejt për drejt me kolegun Ergys Gjençaj, sepse Shqipëria hap sot zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian në Luksemburg, dhe kryeministri Rama u zotua se Shqipëria do të jetë gati për në Union brenda 2030-s. Para pak minutash në Luksemburg përfundoi konferenca për shtype për bashkët e kryeministrit Rama, komisionerit për zgjerimin dhe ministrit i jashtëm hungarez, të cilin e ndoqëm drejt për drejt në News 24. Kjo konferencë do të shërbej për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë. Por çfarë përmban grup kapitulli i parë? Do të lidhe me Ergys Gjençajn për të na dhënë më tepër detaje dhe informacione mbi këtë pyetje. Ergys, të përshëndes, linja për ty. Nisi të përshëndetje, pikërisht sot në Luksemburg u hap dhe negocimi direkt, konkret mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian në këtë udhë të gjatë të integrimit në Bashkimin Evropian të vendit tonë. E përsa e përket grup kapitullit të parë, atë që rëndon në gjuhën politike të Bashkimit Evropian konsiderohet si themelore, përmban ka të bëjmë me disa kapitur të veçantë, të cilët ka të bëjmë me drejtësin, shtetin e së drejtës, dhe konkretisht me kapitullin 23, gjyqësori dhe të drejta themelore, kapitullin 24, drejtësia, liria dhe siguria, e më pas për të kaluar në kapitullin 5, prokurimi publik, statistikat më pas dhe kontrollin financiar. Në gjithë procesit të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, do të kemi 6 grupime kapitullsh, të cilët kanë të bëjnë me themelorët, të cilët sa po i përmëndëm, tregu i brëndshëm, konkurrueshmëria dhe rritja gjithëpërfshirëse, agenda në gjelbër dhe lidhja qëndrueshme, bujqësia, burimet njerëzor dhe koezioni, si dhe marrëdhëniet me jashtë. Nisi është një proces shumë i rëndësishëm ky i negociatave me Bashkimin Evropian. Ne sigurisht gjatë gjithë këtyre viteve jemi përqendruar, debati publik dhe politik është përqendruar pikërisht tek këto kapitujve të cilët kanë të bëjnë me themelorët, kapitujt themelor, të cilët kanë të bëjnë me drejtësinë, sundimin e ligjit dhe sistemin gjyqësor, por Bashkimi Evropian i jep rëndësi edhe kapitujve të tjerë negociuesh, duke filluar që nga mjedisi, bujqësia, peshkimi, liritë dhe drejtat e njeriut, prokurimet publike, zhvillimi ekonomik. Por sot, në këtë grupim themelor, u hapën dhe negociatat të rëndësishme për Shqipërinë drejt integrimit të plotë të Bashkimit Evropian. Kujtojmë se në themelorët, pra këto kapitujt janë të parat që çelen dhe të fundit që mbyllen në procesin e gjatë të negociatave. Por përqendrohemi pak, Ergys, çfarë ndodh pas kësaj konference? Nisi më njëherë pas kësaj konference nis puna konkrete e negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Shqipëria do duhet të kryej shumë reforma legislative për të përputhur dhe përshtatur legjislacionin e saj me atë të Bashkimit Evropian. Do të kemi disa konferenca ndërqeveritare në nivel ministror nga ana e Shqipërisë dhe të ambasadorëve të Bashkimit Evropian, të cilët do të shqyrtojnë hapa sapi të gjitha kapitujt, të gjitha plotësimin e rekomandimeve dhe kushteve të dhëna nga Bashkimi Evropian për secilin kapitull. Negociatat të cilat zyrtarisht nisën në 19 korrik të vitit 2022, dajnë në 3 etapa nisit. Së pari ishte shqyrtimi analitik i legislacionit, ai që njihet ndryshe dhe procesi screening. Kjo etapë e cila është përfunduar, ka përfunduar madje edhe me sukses sipas dhe deklaratave e qëndrimeve zyrtare nga Brukseli zyrtar. Etapa e dytë ka të bëjë pikërisht me atë që nisi sot. Negociatat konkrete për të 35 kapitujt negociues mes vendit ton dhe Brukselit. Ndërkohë që etapa e fundit dhe ajo e tretë ka të bëjë me përfundimin e negociatave dhe hapjen e dritës jeshile për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por gjatë gjithë kësaj periudhe e kohë, Shqipëria do të duhet të kryej reforma të rëndësishme dhe kërkohet një angazhim i madh nga të gjitha institucionet shqiptare. Faleminderit shumë, Ergys, për informacionet. Faleminderit ju. E ndërkohë në Tiranë, sapo ka përfunduar